them që votimi I sotëm ishte rezultat I një zgjedhje të detyruar. Një zgjedhje të detyruar si pasojë refuzimit të presidentit për të dekretuar ministrin e jashtëm, ministrin për Europën dhe punët e jashtme. Dhe thënë kjo, dua që ta bëj qartë për gjithë opinionin publik se në kushtet kur nuk ka një gjykat kushtetuese ende dhe në pritje të formimit të gjykatës së re kushtetuese për të trajtuar në rrugë institucionale shkeljen e kushtetutës nga ana e presidentit të Republikës, u detyrova të marrë këtë vendim, duke besuar nga një anë se projekti I qeverisë së re nuk duhet cënuar, dhe nga anë tjetër, se nuk do duhej të zgjidhej një tjetër ministër jashtëm për një periudhë relativisht të shkurtër. Ne kemi përgatitur padin, në fakt do të jetë një numër padish në gjykatën kushtetuese për një sër shkeljesh nga ana e presidentit të Republikës, por edhe për rastin konkret, kemi përgatitur padin, pasi kjo është çështje që duhet zgjidhur qartë dhe përfundimisht në kushtet kur Presidenti I Republikës ka marrë përsipër të veprojë në kundërshtim me të gjithë traditën e asaj zyre.